ja se si janë raportet e Arminës me Argita Berishën, motrën e Shkëlzenit. Prej disa vitesh Armina Mevlani është në një lidhje dashurie me Shkëlzen Berishën. Armina është një nga blogeret më të famshme në Shqipëri dhe shpesherë figurë e shumë brendeve të ndryshme në shumë vende të botës. Ajo së fundmi ka treguar çfarë raporti ka me motrën e Shkëlzenit Argita Berishën. Me motrën e Shkëlzenit kam patur raporte normale, por edhe shumë të mira. Unë e vlerësoj sepse mendoj se është një nga njerëz më intelektual që kam njohur dhe mendoj se është një femër e arrir në fushën e saj dhe e vlerësoj, sigurisht që e vlerësoj, ka thënë blogerja.